Intuita, sensibiliteti dhe empatia juaj të ndihmojnë ta bësh ditën të jashtëzakonshme. Në fushën profesionale, po arrin objektivat e përcaktuar dhe ndihesh krenar për punën tënde. Kolegët të vlerësojnë që po arrin objektivat e përcaktuara dhe ndihesh krenar për punën. Kolegët të vlerësojnë dhe gjithashtu vlerësojnë dhe mënyrat e tyre të të bërit gjërave. Për sa I përket ndjenjave, afërdita të sjell pak gjallëri dhe lehtësi, duke jetuar flirte të reja me ëmbëlsi, gjallëri dhe alegri.